Jeni duke vazhduar t'jeni ende me verë në RTK dhe në këto moment është kënaqësi të prezentoj para jush një personazh shumë dashur për këtë do qenje, kush do që e ka në rrethin e ti të ngushtë, është e pamundur mos me pas një energji super pozitive, është një prej emrave më të njohur të industrisë modës në vend dhe jo vetëm, sepse brendi saj njihet kudo dhe jashtë kufive, kam kënaqësin që në programin verë në RTK ta kem kreator në njërë të modës, Blerina Klokoqi-Rugova. Blerina, shumë kënaqësi gjithmonë me të pas në programet, në emisionet tona, me të pas në RTK, mirë se na erdhe. Faleminderit shumë, është kënaqësi për mua. Ekzona, edhe ka kohë që jam këtu në RTK, kështu që po ndina shumë komod dhe po ndina shumë rahat. Po dukesh jashtëzakonisht bukur, e thash edhe para intervistës, nuk e di për ty vjet, jo veç numra, nuk po i përmendim vjet. Jo, lesh për vjet. Tash u bë shumë vlerë me fillera dhe me filtera të dyja. Okej. Po dukem shumë mirë, kështu që s'është problem. Do me thonë, na lejohet me i përmend edhe vjet. Jo, hecë kam problem. Unë e kom ditë me 11 prill 1985-ës, ditën kur ka ndruar jetë edhe Enver Hoxha. Kështu që është ditë e shënume për Shqipnin, kështu që është datë që zakonisht edhe zakonisht zëzasin edhe shoshnia dhe njerës dhe rrethi ofrëm, që më thunë që shpirti tina u transferu në anën pozitive kënina kufinit. Vitin tjetër plot 2 vjetë dëkat jetë edhe po do kësh jashtë zakonisht bukur, thash qysh po arrinë në majtë. Pa dhe shë që dhe 2 dëkat, dhe 2 dëkat, dhe 2 dëkat, ma letë. Ma letë shumë. Ma letë. Zakonisht stresi është ajo që nga bërë njëve mundi më konë top formë. Puna edhe ajo ndjenja që mos rasisht po harrojnë atë diqka, mos rasisht pëhupim diqka. Edhe shumë shpesh, unë jam një apë i personarë që ka dhe dhe vetë që shumë shpesh harrej edhe fëtyrën me dy. Harrej dhe dhe dhështë që e ka bo një apë i sekreteve që pëndina mirë, se nuk përdori shumë rallë përdori make-upin. Dhe vishë kërkom intervista që zakonisht në do të patjetë. Edhe kreta ta që t'njojnë e din që realisht është kështo. Blerin, keni energji super pozitive që gjithmonë e për cilë e thashe dhe gjatë prezentimit të kretë njërë që të njojnë edhe janë për atë tjeje. Këtë energjin e mirë, këtë pozitivitetin ta kryon në shta puna, vitet në karjerë që i ke shumë sukseshme, suksesi, brendit, gjithë qka ka ndiku në Blerinën edhe në kretë këtë karakterin që është zhvillu dhe risalt. Ekzona është në shta ura që më thënë. Njëzë, shoshnia, punëtort, që ati është e akumulej energjinë të prejtë tëne edhe shprazi mandina edho. Êshtë interesante që me kalimin e kohës, gjithë mund thëmë që shumë me lodhën, ndoshta në raste që nuk mujmë asë muqua sytë mi qelë, po kur këm për një punë ose kur këm diqka me një vepër me bo ose një kreacion, me njërën, tak për këtjel në dhe fjesht e bashdoj ditën si kur që heq. Qitash ndësht në dit e rola që nështë ta me thonë ora 10, nëzaj mu qutë, se nëzaj konesht në ora 10, 10 e gjysë jam vishë në gjohë, se e në tret një ditë shumë e ljathshme, jemi me di sezonës, edhe kur jemi me di sezonës, dhe të më konë shumë e fokusu me më punë nesër, shtë që... Pa ndirë shumë që më datë qutë dhe rritash. Kemi lonë qutë me arsye. Shumë mirë për me të pasë në emisionin tona, për me të regu pjesëza nga suksesi ëtë ndër vite, sepse këto vite normalisht për posë sukseseve kanë edhe vështirësi, nuk është gjithë shka ndoshta kretë bukur sa e shohem një punë të finalizume. Për ty këto vite kanë qenë ma shumë sfiduse, kanë qenë ma shumë vite që ndoshta të shdasht me punu shumë për me arritë sukses që e ki sot, sepse për me sil një brand se që është Blerina Klokoqi-Rugova në pjedestalin që është sot, nështë realisht është do është vite pune dhe përkushtem. Do të të kur unë e kom fillu karjerën në BKR, do të Eva vetëm i ka bu hapat e parë jetës vetë, do të ka qenë një vjetë. Tash Eva vitin ashtë më në studime, do të tash më e më të regu sa karjerë kam, do të kam bi 17 vjetë karjerë. Po me sfit, edhe normalisht me kalimin e kohës të ovi që bo numër, edhe përvoja e bënd vetën. Nërma është pagës e randë me thonë që
Nuk e kom pas jetën këtë lula, dhe kemi pas sfida, dhe mos kohën e pandemis, për dy vjet që kemi qenë në byllën. Edhe një farë forme i ka stopu shumë planin e tua, se e di që ke qenë gati për shumë gjana. Neve nga ka kap dy sezona, zamë, nga ka kap edhe sezona e vitit të ri, edhe sezona e dalsmave. Nëse ka për një klasë me dy sezona, në kanë shku. Shumë të rëndësishme. Dhe dy sezona të rëndësishme, dhe tëtë një vjetë me shku më brapa, është dhe tëtë nështë me thonë, barazim e 10 vjetë karierë. Edhe normalisht... A, është duke si me fillu prej fillimit, mas te? Por, unë fillova me bukur, edhe me bukur gjithë shka më dukë e re. Edhe dhe tëtë bëkërëja, ose me thonë Blinjan Kukë Shurguba, ka qenë shina. Nërsa bukur ka qenë i thmi i vogë që tjeshtë kemi rritë dhe kemi bëtë ashtë dy vjeqë. Edhe normalisht që ka pasat peripetit e veta edhe sfidat që tjeshtë marrë dhe rikëto, se është dashë më balafaqu edhe në vetë, është e para në rajon, edhe gjithë shka që është e para është shumë e shtirë me sy tabut. Me sy tabut dushme qenë shumë e fort në karakter, dushme qenë shumë e fort në gjithë aspekt. Kështu që unë besoj që e kom thyë ata, bukur ka fillu me ecë shumë barë dhe mirë, edhe është në shtanja për brendeve që shumë stabile, edhe shumë shpejt besoj që kemi bërë konkurencë në Kosovë krejt brendeve tjera që vinë për jashtit. A ka pas momente kur ke thonë, pëdu me unalë, është balë. Edhe sa shpesh i ki këto, ndoshta pak minuta, se janë minuta që me njëherë realizohen diçka tjetër? Unë jam shumë impulsive. Në familje zakonisht e din që një 5 minutë e këm shumë të keqë. Ama e këm, jo të keqë, po te për të keqë. Darë zoti kur në publik më së ndonë e 5 minutë, të dhe të gjithë shka, gjithë do kontributës e gjithë do sakrifisë të tjertë, që e kam bu, unë të këti gjuj. Këtë këm kletë, do të qatë 5 minutë, nëse ma po, gjithë shka është regullë. Kështu që, besoj që njështë e mitë rethit, shoshnija e din, edhe së manzojnë shumë për të madhe, edhe familja normal. Menazhojnë shumë letë, se vishë qaj e, ajtim po të pauzë, qaj e pjesë, dhe nuk e rastë nuk delë. Kështu që më falët. Qka e nga së mënë qatë 5 minutë qënë? Qka të bënë në artë qaj 5 minutë qënë? Dirina, une se personalitet i kom 3 tema tabu që nuk kom qefë me diskutu edhe që tjeshtë më pengojnë të i për shumë. Nëse dikush më akuzëm për ranë, të tëtë une e hupi vetën. Do të thotë, nëse dikush më akuzon për një veprim që nuk e kom bo, edhe tri e tra mos mirë njohja. Qëtu jenë tri gjana që thjesht, nuk më kompromis. Do të thotë, mbi krejt, do të thotë, nëse është direkt me mu, është ndryshe. Po mos mirë njohja është diçka që unë nuk me akceptu. Do të thotë, edhe keqja është, e këzona që s'po muj, do të thotë, pi gabimit nga bim. Do të thotë, edhe pse është një regullë pashkrumë që thuhet që mos bo mirë, kur nuk je i gatshë me pritë mos për njohjen, do të tëtë mos bë mirë, po unë jem për aty në njerëzë që gjithmonë nisës prej vetës, do të tëtë edhe problemin matë madhe kam gjithmonë që është në tavërin e njëta tim që asumësove, pëse po nisës prej vetës, ti e ndryshe, do të tëtë mos unës krejt për rethet, kështu që ato e kam tabu. Lerin, dy momentet nështë a kyqet të karierës tojnë, cilat janë një moment që e ke poa jo të thy me Blerinën, po ndështa në momente që ke do ashtë me u dërzu prej punës edhe karierës që e banë, edhe momenti që t'ka përmbush edhe t'ka lumturu mas shumëti që nuk e hek dorë prej asoj andre. E para është ndështa pandemija, që nga ka thy jo vish mu për krej disa njërave, dhe të që nuk ka të bëj me anën financiare, së ka të bëj me anën kreative, do të të nga ka rëzu për toke. Edhe dyta është bukur, do të ajo është ndjenja që ti është më ka dhonë, më ka përtëri, edhe më ka bo mu mundi më ndryshe. Do të është edhe shumë shpesh ka njëherë thëmë vetën që ka më ka dashtë, se kom qenë shumë rahatë, kom qenë shumë mirë. Unë e vetën nuk e një që në 2 vjetë, do të të jëmë bo veç pun, do të të utime të nkohen për normalisht otimet punës, edhe pa asë një ditë qefë, do të t'i kom të numru me në këto 2 vjetë sa ka mujtë me shëtitë dhe sa ka mujtë me jetu jetën, për flasë karshi punës që kom bo, shtu që po prapë nëse këthejnë ambrapa, prapë asë një ditë se kësha ndryshu. Asë një ditë se kësha ndryshu. Do të të më ka bo më bo shumë e fort, më ka bo më ndi shumë
me sfidu vetën shumë pika, që më herë se kom njohë. Se kom njohë vderinën luftarake, se kom njohë vderinën që thjesht me lëshupe, që thënë anë në gjuhën tonë, dhe thëtë ose vderinën që ashtë edhe ma e keqa, vderinën që thjesht me ludikën, ose me ranë ndështë anë pozitë, të mos pa fabrikave të Turqisë, kur thjesht për me prodhu një linje. Dhe është pak e vështirë e dashur që na jemi shtet i vogël, na do të çdo brand që fillon prodhimin, do të me pas parasysh që na nuk mund, nuk kena kapacitet 1500 copa veshje me bo për një numër. Se me 1500 veshje për një numër i bjen dikon, nëse s'ka bëj 6,000-7,500 veshje për një model një ngjyrë. Me 20-30 mu gjysën e Prishtinës, kërë që... E të dhëtë që ajo që më ka dashtë të tjeshtë me kërku në derë, të mos fabrikave që e kom gjithë gjithë me kuptimin e të nërë, që me bu një sasi shumë atë vogër, që tjeshtë më mundësu mu andrë më bu realitet. E përmendet ndërsa përshka këtë volumit punës që është qëtu këto kohët e fundit, apo ki mundësi për me gjithë për familjen, për njerës që jënë të tretit tënë, për me pushu, sepse nëjëherë nështë ta vira është ajo prej sezonave që krejt e presim për me pushu pak, profesioni ju të ka atë kundër tënë, verën e ka krejt të organizime për punë. Në të shmërës për vetës, që të monë, do të thotë, në të vetë me dizajnere që do të thotë i respektoj regullat, do të thotë, nuk jëmë pjasaj që jo që shtë të populli, mos bëtë qka të bëj une, po qka thëmë une. Do të thotë, une i shkoj asaj që qka bënd qka bëj une, edhe qka thëmë une. Do të thotë, nëse une jëmë pjatune që e thëmë që nuk muna me shkum pushim, krejt që ka mëj me thonë është një shtunë e dille që dhe të kom kone e vikendit që mëj me shfrinësu. Êshtë më katë nëse tja blokën punëtorve to, pushimin, dhe të 3 muaj verë, dhe mos atune që janë në, që i kanë të smit pushim, dhe të por edhe që është vetë shkanë që litë që titës knaqës, dhe të unë jëmë për atune që korrigun edhe gushtin, Erim bashkë me ta. Korrigun edhe gushtin e kam shto. Veshtë raste ma i ranë që në do të pa tjetër për diçka emergjente, se për ndryshe nuk bëj pushime në këtë kohë, dhe të bëj vetëm në gjatë vikendit. Kër i kom pas mi të vegjër, dhe të e kom pas ma letë. Dhe të qysh, shkoj isha deri në Shqipëni, ose diçka, më isha me qitë. Po arsëntoj ishe që fnita. Dhe të po që, po shkona në deti, na, në knaqëm. Tash është problem, tash bilet e zatë, qa punëtor, dhe abisha shua. Vishë nëse shkën gjysë notës të ajnë flajtë, si dhe 3 herë rrëth rrethit. Për rrethit që akëta visët të rrethit të lëgjës, dhe shka 3 herë, edhe më ndi shkojnë në Meraldë, edhe 2 ditë, edhe flajtë, dhe thëmë erdhëm hotel, edhe pas e dalë të thomës, edhe u krejtë të pushime, se më ndi shkështë e pa mundë të tash me dalë, se kemi 2 linja, kemi edhe BKR-ën edhe Bukur. Edhe Bukur dhe të tashtë është momenti që tishë dhëtë me dalë në pa, edhe që dhëtë me dhonë, me tërgu që po ecë edhe mujna me bu konkurencë që do brejnë ditë ndërkomtarë. Sa ka ndryshu trendet edhe mënyra se si sot gjithë shka duket ndoshta ma e thjeshtë dhe ma e letë për me qoftë me ndjek trendet, qoftë për me i kombinu veshjet, ma për poara ka qenë ma e fështirë, jo gjithë shka ka qenë ka që e letë dhe ka që e thjeshtë, sepse sot i shohim sidomos vajzat veshura shumë bukur të kurume gjithmonë, qoftë me flokë, qoftë me grimë. Kemi ko, Zamar? Po. Kemi ko, unë mene që kemi ko shumë. Ka ndiku vetëm koha, apo ka edhe faktor tjerë ndoshta që ka ndiku që duhet me ukuru ka të shumë? Se maherë duhet ka qenë ndryshë, maherë duhet kemi jetu pëmdej. Po tashën po flasë për vete, po flasë në vetën e parë, po kuptuat që është përgjithsi. Duhet kemi jetu bashkallak, edhe në bashkallak s'kemi pas po vakt, edhe pse unë harajet në bashkallak, po nuk e logaritja atë pjesë. Dhe dhe të kemi pas kohë që t'jesht na mu vesh, mu dalë, që dhe të t'ke pas 50 shefa për dhe s'o ke vendosë për me dalë dikon. Edhe normalisht në atë kohë s'ke mujtë me nejtë vetit shumë gati. Dhe dhe t'ke mujtë në shta një herë në mujtë me dalë me burë dhe qaja ka qenë maksimum që ka mujtë ke mujtë me botashtu. Dhe dhe të jemi të jetu në shta me thonë 80% të qifteve jenë të jetu vetë. Qka ka tjetër? Ka me bo drekën, me planifiku qka me vesh për mëra mje dhe më bogati për me dalë me burë ose me shoshni. Kështu që kemi kohë shumë a shumë. Nëse flasë për kohën e dalënjive, ndësa nëse për njeve, unë me tërgu drejtë e kam problem se kur njëtë nuk jem diku prej trendit, prej asoj qka është... Kur, dhe të të une jem dër njerëzit e vetëm që kur nuk shqyri mund. Dhe të kur.
Ka ndikon në stilin tonë disponimi momental, gjendja momentale? Do të ne planifikojnë në zamër 6-8 mujë më herët që kemi me qitë në linja. Do të për shumë, kërë më thunë, a ke këshur paletat e ngjyrës, që ka ka me që vitin arshumë? Jo, unë e shkoj me stilin tamë. Do të unë e shkoj ato që thjesht klientave toni duhet. Do të mentaliteti jo është ndryshe. Dhe të na nuk mujna me qenë në hapat njëjtë me, edhe pse mundohemi në maksimum, për nuk mujna me qenë në hapat njëjtë me Milano ose me Parizin, për flasë për jetë natës, për të veshën për stil, se për klabe besoj që jemi, po për të veshëna nuk besoj që jemi. Për arsye që jashtë dhe të veshët qysh ajo ndihët, nëse të marrë shambull, nëse ndihët mundohë shumë provokuse ajo dukët, të na prej kerrit, edhe pse hypën kerrë dhe shkonë në punë, 50 komente i merë prej shpisë, kur t'ja rinë s'pi babi temë, dhe të një plan fune, asë mujtë me gjithë ma gjatë, ose atë dhe të pse veshëm a i të nga që dekolti, dhe 50 komente i merë dhe sa të mërinë të puna, dhe të është pjesë e rutinës ditore që dhe të shumë ju pështatë mentalitetit dhe rrete që nga fanë, edhe mas po aktivit të stonë dhe. Në përgjithsi se stil me kë jemi matë për afert, sot me këto trendet e fundit, a jemi ljarë prej përëndimit, prej asaj që ka... Na Kosova jemi shumë ndryshe, nëse në logaritet në rajon, jemi të partë. Mund është lirisht me shty me metropoli botërore. Lirisht mund është me shty me Milanon, me Parizin, me Berlinin, me këndo. Unë e më dina shumë krenuar e vajzat tona që duke nga shbukër. Dhe të duke të kurumet prej thunit e deri të flokët. Gjithë shka duke të përfer. Dhe të gjithë mund i dho vullnet. Që ti është pëse mësë më do këbukur, edhe në qëka dhe që ka nevoj, shdo kështil, shdo klient, ose shdo followers në Instagram që më në kontakton, qëka dhe që ka nevoj për mu, unë pa tjetër që edhe unë. E ju shkrujt pak tënë për që ata që mendoj që është mirë. Për ata që nuk e di, shukate. Kush vazhdo në qenë muz e krijim të arisë Blerinës? A ka ndryshu në dërvite? Ka dikon me në gjëntonë e sa herë që ti i merë skicat edhe fillon me kriju diqka? E ki një model kështu në kukën tonë? Jo, unë e më hipnotizume prej djelit edhe prej honës. Pi galaksis, yë dhe qjelit. Êshtë diqka që aje që më bënë mundi gjithmonë ndryshe. Edhe gjithmonë mundona që tjeshtë galaksin ose qjelin tjeshtë me qatë ngjyra mi këtu në koleksion. Nuk jam për njerëzit që ndikona pe komercializmet ose pe sezonës, po jam që tjeshtë du diçka ndryshe. Kene mujtë me pa dhe me bukur, së të mësë kone fundit, jam pëndina shumë e fatë që njerëz po kalojnë ka lokali edhe po ndalin, jo spekshurin emnin për produktet. Produktet jenë që ato që pitër hekin me him brenda. Edhe ajo është ndoshta një prej praktikëve ose prej suksesit tonë që ti është për më konë më ndryshe. Edhe më konë krenare për punën tënde. Në 17 vjetë karrierë që e përmende që i ki dëritash, a e më bojnë mend veshën që të ka kushtu mësë shumë t'i ko për me realizu? Cila ka qenë ajo veshëja? Në Bëkërë përmëndanë. Bëkërë ka qenë fustani Elias Princeshës. Po, fustani Nusris. Nusris. Dhe të kërë kemi fillu nga punën, kemi fillu me njëherë masë shetërimit në Nëstërez, që ka qenë në shtator, edhe e kemi përfundu në tëtur, veshëm. Dhe të të nështëta me thonë, 4 javë se 5 javë, punë intensive kanë qenë. A është ambetet veshë jam ndoshta ma e rëndësishme e karierës që e ka sirë po? Karierës po se po, ndoshta nëse kësha me qenë, nëse me e vlefë shmi andë herë që këmë kryu, është veshë atë 20.000 pagarusha. Aja është veshja që të është unë e rruj me dëshirën më të madhe që në ditë këmi taku muzeot komptarë, këmë dhuru. është një api veshjev që të zanë në gjmija ka veshë në eventin sëllatën tonë edhe në një api koncertet e saj. Edhe fotografia që ka qenë in memorial me të zanë në gjmija ka qenë ajo e veshjes kuqe dhe talit. Kështu që aja është veshje që nuk ka kosta, nuk mund është me ble, bëshme me dhuru si dhuratë. Nuk ka kosta. Êshtë të rëndësishme për ty përshkak të personajit që e ka vesh, për cilin është punu, pëse është ka që rëndësishme për ty ajo veshje? Pëse është, e këmë përmenë edhe ma heret, për përmenë edhe tash. Parëse me
me bu veshën, me kriju veshën, do të thotë unë konsultova antizën e xhmije, që do të thonë bëj diçka ndryshe, do na koleksioni dukak. Edhe tizan e xhmije tha që ok, e mbaj mend që ka qenë me personazhe, me fytyra, me figura të rëndësishme. Edhe i tham tizan e xhmije që tizan e xhmije, a mosh me ardh që ti provojna provat e veshës. Edhe mas u bo vesha, u bo sfilada, mas 2 jave, tizan e xhmije, do thot mosh, edhe atëherë ka qenë mosh të shpime, të që ka qenë 75, nëse nuk ka bëj, një që, edhe po vjen, po më thot ta kuj, po më thot telefon, ku je, thash që thash në lokal të punu, ta, a më nëshme më prit 5 minuta, thash po tizan e xhmije, thash, a din, thash, a do më ta që taksin më ardhë, a dvionë të marrë, se shka do, jo, thash se po du me hec, edhe erdh me kesë ndorë. E thuna edhe kur e kom pa veshjet, edhe për ma qelë kesën, edhe për ma jep veshjet. Edhe unë prejta, se do të durata nuk këthejhet. Qëpar dëshmime që ka nuk këthejhet durata. Edhe, thëmë të gjithë një gjmije, a nuk t'ka përqy? A nuk kujë një mirë me to? Apo ku ka qenë probleme? Thaj, unë tha dhe disa vjetë jeti kam. Tha, qysh tha, din tha ti me ja, qysh ja din tha ti vleftën kësaj veshje, ta kush dihet ta nesër masi se mund me gjujt njerës që se din qka është. Kështu që du me imet kjo pjesë e muzeot koleksionit Bëkërës. Edhe për 3 vjetë e kom pas pjesë muzeot, e kom pas lokalin para prak, dërsa tash e kom bashkë në qendër lokalin Bëkërë, bashkë në qendër e kom veshën e saj. Dhe të ajo nuk ka të pagume, ajo dhe të gjithë shka mund me dhunë, gjithë shka mund me bëkë kompromis, me atë veshës me nuk s'pe kompromis. Dhe me thonë, është e vlefshme për rëndësin që e ka ju për vlerën monetare edhe për... Jo, është i veshë është e përmojnë për mëndafshi 100%, edhe është prej dëntilës punim dore, Shqipkës, përshu që unë jadho, unë automatikisht kur do që është e gash me muzeu komtarë, jadho dhurat. Po, me shqit nuk ka. E përmende sfilatat e tua mbeten halua në tërë sfilatat ndështa me organizimin ma interesant që i kemi pa, sidomos në këtë periude, sidomos në industrinë e modës, sepse janë të mendume për çdo detaj edhe kanë qenë shumë të bukra. Për një kohë nuk ke realizu sfilata, po tu të njohë qëfar personi je që në mendjen të anë e gjithmonë në punën diqka, je të mendu me i risjel në trend, se si person që i cilë trendet mundesh me i këthuje dhe sfilatat. Na kemi pasë më herët me bo, tash para një ave kemi planifiku me bo, po na dështoj për arsyet vendit. Në përmjet Instagramit që shka bo shumë e letë. Rrjetët sociale kanë thjesu këtë. Do të tashti, do të ashtë nevojshme me bo një sfilat, me një kosto ashtë marrament, se kur mundesh shumë letë me një kosto shumë ekonomike me nëzirë. Ajo është diçka që thjesht mund ka bo me mendu dyherë. Normalisht sfilata e ka ndryshe, se të bërë mundim fund, kur fillon dra të kitë dhe kur del ti të bërë më djep tjetë, dhe djep vullnat që thjesht ti me vazhdo dhe për një koleksion tjetër, po me koleksionin bukur e ka pagës ma ndryshe, se ne prodhojna sasi shumë të vogël, edhe dhe sa dhe cvillat dhe koleksionit vishin të të kështë që për që ato edhe kemi pas pak ma. Nështë antartë më në mundet me qenë në vit jubilar edhe cvillat e karjerës edhe si djetë mundet me erikë të gërinën prapë. Tash kemi bagës i shumë, kemi tri lokale që kemi, kështu që të trijat besoj që mundet me në bje me pak i komplet koleksionit. Gjerin, unë po të falenderoj se ardhëm drejt mundit të intervizës. Qika shpejta? Qika shpejta, përshë? Shpejt shkun, ja ka vjetë që kemë bejt zgjut dherin në ora vjetë. Falenderit shumë, ke shumë për juve dashër për mua, shumë kranësi gjithmonë me qenë. Afër teje, se gjithmonë jep energji pozitive, edhe jemi falimindru se na që kemi një gazetare kaq briljant të qytetit. Shumë falimderit. Unë e përveti më mënaqë të të këshurë edhe kur ke qenë edin edhe vetë në Big Brother edhe kom njoftë edhe një pjesë tonën shumë humane dhe shumë të dukume që më herët se kom ditë. Shumë falimderit, shumë e vlefshme në këj komend për mu edhe është kënaqësi gjithmonë me të pasë në për intervista Blerin. Falimderit, punë të barë. Do të vazhdojmë, jemi kretë në fund, por e kemi edhe kronikën e Durësit, të thamë në fillim të emisionit që herë pasjerë në gjdoj emision, do t'ju cilim edhe vendet që ju mund t'i vizitoni, vendet bukura që mund t'i kalioni pushime tuaja, sonte e kemi Durësin dhe e cilë si gjithmonë kolegja jonë me Gjana Rahmani.